Jemi para një depos fantastike në Sllovi, në një nga fshatrat me potencialin më të madh dhe më të banueshëm. Nëse je tu kërku depo ose çfarë do natyre tjetër që ti dëshiron me hap biznes, kjo ti plotëson kërkesat. I ka fiks 204 metër katror hapësirë të brendshme, e ndërtuar në parcelen prej shtatari. Komplet që kjo zona e asfaltuar që shihet është e dedikuar ekskluzivisht për parking. Nëse je ndonjë mini market apo ndonjë barnatore ose mund të hapësh edhe diçka të tjetër të ngjashme si gomister, për shkak që zona këto i ka 1200 shtëpi, e nëse e përkthej me numër të banorëve, e janë 5000 banorë që janë rezident në këtë zonën ku jemi tani. E mbrenda objekti është i tillë, lartësinë e ka 5 metra dhe është komplet i hapur e pa shtylla në mes. Është mundësi shumë më e mirë që ti ta përshtatësh për nevojat e tuja biznesore. Është ideale nëse ti e hap një mini market në këtë zonë, të cila është shumë me frekuentim të madh. Dyshemin poshtë vetë sa e kemi shtruar me epoksid, ndërsa në qoshën këtu e kemi lënë mundësinë që ti vendosësh edhe dy banjo. Nëse dëshiron me e përdor edhe për restorant, mundësinë e keni shumë të mirë, për shkak që është e hapun dhe ta mundëson me e rregullu sipas dëshirës. Mund ta vreni nga qoshi e deri në qosh, komplet ballorja, ka rruga kryesore është me gjam, çka që e bën objektin ende më të bukur dhe të përshtatshme për shumë veprimtari biznesore. Nuk është thjesht vetëm objekt me shtatari. Nëse duhet hapësirë më e madhe, ne i kemi edhe 46 ari tjerë, të cilat ti mund t'i marrësh me një çmim shtesë e t'ja bashkangjitësh objektit për nevojat tuaja. E mundësi shtesë ende ma fantastike është që nëse e merr komplet parcelën prej 46 are e ja bashkangjet edhe objektin 204 metra, është nëse vendos me hap një pump benzinës, për shkak që zona këtu, siç ju tregum, është nga fshatrat më të banueshme të Lipjanit. Ju tregum, i ka mbi 5000 banorë. E kjo këtu është rruga kryesore e fshatit Sllovi. Në këtë rrugë ti ki qasje deri në Gjilan. Mund të lidhesh shumë lehtë edhe me autostradën në drejtim të Gjilanit. Në këtë rrugë përfshin edhe disa fshatra tjera, të cilat ata që e frekuentojnë zonën veç e din. Mundësi ideale, qasje direkte, objekt i bukur dhe parking të shumë. E sa i përket çmimit, vetëm objekti ofrohet me qira në vlerë 800 euro për muaj. Kontratën na duhet ta bëjmë afatgjate, i thirrim të gjitha ato bizneset që dëshirojnë mu vendosë në këtë zonë, na kontaktojnë sepse është një mundësi ideale për të gjithë ju, e çmimi është shumë simbolik. E nëse e merr komplet parcelën me gjithë objekt, vlera totale është 2000 euro.